Rikthehemi, Zoti Islami është bashkuar në studion ton. Faleminderit, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Tam do të flasim për ritmin e jetës në pension, pas pra daljes në pension. Duket sikur gjërat ndryshojnë ca për jetën e njeriut. Aktiviteti për aq kohë sa nuk je në punë reduktohet. Do është edhe lidhja me miqt, me kolegë që kthehen në ish koleg, ndryshon thuajse një rutinë e zakonshme e jetës, krijohet një rutinë e re. Si përjetohet kjo dhe si mund të pasurohet një ditë qoftë edhe në moshë pensioni? A mund ta nisim bashk? Si thua? Me shumë kënaqësi. Është një ndryshim i madh që përjeton njeriu pas daljes në pension, si mund ta përshkruajmë? U bën goxha vjet që kam dalë në pension, po do të them për vitin që dola. Isha e gëzuar që arrita dhe dola në pension, me nder dhe me respekt nga të gjithë atje ku punoja. Dhe kur fillova pensionin nuk më dukej në një gjë e madhe, më dukej vetja po njësoj, shumë mirë. Vetëm duke ardhur dhe filluan mangësit, takimet me shoqet, ndaqe dhe thjesht, rutina e ditës që ngrihesh, vishesh dhe do të shkosh në punë. Trak frenoheshe në moment që përse nxitoj. Po. Tani jam në shtëpi. Por ne me shoqet që dolëm disa mësuese në pension, e bëm që një herë në javë do të takoheshim të mërkurave, në qendër do të pinim një kafe. Dhe ajo ishte një kënaqësi. Mblidheshim të gjitha, kujtonim, bënim. Duke kaluar vitet, pastaj dëgjoj, nënat kur dalin në pension kanë edhe na një nip, na një mbes, më të vegjël dhe i rit me reshmeta, sidomos unë që kisha punuar me fëmijët, kisha një kënaqësi të madhe. Zëre se po bëja një orë mësimi kur më vinte nipi dhe mbesa. Dhe kënaqesha bashkë me ta. Duke kaluar vitet, e ndjej tani që nuk jam ajo që kam qenë. Të zë malli, sikur dhe për një orë mësimi. Ta kem të vetet të tem. Po. Të shkoj të jap një orë mësim në Kopës me fëmijët, një prallë. Një për mbesaj që kemi janë rritur, të tjerët janë largë. Dhe kur vinë, nuk e pranojnë atë prallën që u thot nëna, se shikojnë celularin. Por është edhe mosha ndoshta që nuk duan më pralla, me siguri. Ndoshta, se prallat tona mund të duken të vjetra. Por neve, po atë kemi atë mendim që themi, ndoshta ndikon pak. Me qënë se ju keni qenë pjesë e arsimit, nuk ka ndodhur që t'i merrni një ftesë sikur për një takim të veçantë, për shembull një orë me... Gjatë këtyre viteve, te Kopshi nuk po e them numrin, më thirrën dhe më thanë që mund të vish dhe vajta dhe u kënaqa jashtë mase. Sa mire pas kanë bërë një aktivitet të tillë. Po, të gjitha. Këto. Dua të them vetë mosha, se bisedova dhe me... Po, fillon dhe bie, në qoftë se dikur zgjatesha në bufet të merja pjatën ose të merja diçka më lartë, sot nuk e arri atë, se i duket ka filluar trupi është shkurtuar. Ose të marrë një karike dhe të ngjitem, se do hap punë, se mos bie në karikja dhe do të hap punë të gjithve. Pra vjen vetvetiu. Në shpirt, njeriu mbetet gjithmonë ai që ka qenë, i ri. Ndoshta e kam gabim, psikologja të më thotë, herë, haroj... Shpirti mbetet një vjeç. Një vjeç? Jo një vjeç, nuk e marrë me një vjeç, po e marrë me moshën e rinis më shumë. Ja ta dëgjoj pak edhe Zotin Islami, pse mendon që shpirti mbetet një vjeç? Shpirti nuk ndryshon. Mbetet fëmijë? Po. Ai që ka, si që ka, ja ka dhënë Zoti shpirtin ditën e parë që ka lindur, ashtë me atë shpirt vdes. Mënyra e jetesës, marrëdhëniet, jeta, puna, janë tjetër gjë pasaj, po shpirti mbetet po ai. Kështu që janë dakord me zonjën, që shpirti është... Po me qënë se shpirti është ashtu i ri, i freskët, i gjallë, aventurier, lozonjar, si që është një fëmijë, si mundet të shfash në moshë të tretë pastaj njeriu këtë? Mjera e që nuk dita, nuk e shfaq do të dhe në moshën e tretë. Po si bëhet, se më duket e vështirë pak. Po që se i vdes shpirti ishtë i vdekur. Si e praktikon? Pra rutina juaj e përfshin këtë ndryshim? Unë jam në pension, po nuk jam pensionist. Sepse u vazhdoj të punoj. Ju punoni, po. Edhe sot, tani që erdha këtu, erdha direkt nga gjykata. Unë nuk mund të përfityroj do të vete të ripa punë, sepse unë në kafenes vete, pi një kafe në mëngjes,
edhe ajo është e gjithë puna ime. Nuk shkoj as për tavlë, as për domino, as për si që rinë pensionistët. Unë jetoj dhe punoj. Dhe jam një jetë gjallë. Sa të kem mundësin, mëndjen në kokë dhe aftësitë fizike, unë do vazhdoj të punoj, se nuk mund të rri dot pa punë. Është profesioni që ju vjen në ndihmë në këtë rast, edhe pse në fakt kërkon shumë studim, kërkon energji? Jo, nuk është profesioni vetëm, është kërkesa ime për të patur një motiv në mëngjes që ngrim nga gjumi. Se tha mësusja që kur do lajm pension, tha një javë e parë, thosha çfarë do bëjmë, se do merrem. Mungesa e motivit është e rëndësishme. Pra, mirë ai që nuk ka një motiv kur ngrihet në mëngjes për të dalë. Edhe neve gratë që jemi pensioniste, për mendimin tim, është ajo që thamë, unë nuk mundem të ri ullur në shtëpi pa bërë diçka. E kam. Ose do shkruaj diçka. Shkruaj për veten time, kush jam unë, kam fillu. Mba ndoshta një ditar? Dhe ditar kam mbaj, sidomos në kohën e Covidit, por dhe shkruaj, kush jam unë, që kur kam filluar, që kam lindur, sa mbaj mantun, e deri më ashtu, le të jetë fletorja bloku aty, nesër do të shikojnë fëmija, se zën e qeshin. Na njerë, mama, çfarë bën? Ose do mere me një pundore, nuk shof mirë në syt, po ama një thes e marrë dhe e qëndis, me gjilpër të madhe me akrelik, një pundore, shqep një triko dhe bëj një copë për ta shtruar mbi divan. Ajo është një gjë që nuk rri dot. Nuk mundem të rri dot.